kam një problem lidru me redin e ditës. Peshtja e rogave të dashur deputet unë do shprejme një tim këtu para jush. Emergencët, gjithë emergencave për mua është votimi i minimumit jetik. Ne do të votojmë minimumin jetik të për logaritur nga avokati i popullit. Avokati i popullit ka përgjë dorë ekspertët më të mirë dhe ka gjetur se minimumi jetik aktualisht në Shqipëri është 200 euro. Da e dhe ne do të kërkojmë në mënyrë të prerë hapi i parë drejtë rritje së rogave duhet të filloj me vendosjen e minimumit jetikë. kemi premtuar dhe gjatë fushatës, në qofë se ju kujtohet, Shqipëria i ka të gjitha kushtet për të përbalur, ndaj dhe minimumi i etik në, në kupton këte që nuk ka shqiptar, që nuk do ketë 200 euro për eksistencen e ti, 200 euro pagë mujore për eksistencen e ti është të vërtet që kjo është për 3 milion shqiptar, kjo është një shtesë mbi pensionet, po, kjo është një shtesë mbi ndimin ekonomike, po, kjo është një shtesë mbi ata që s'kan asgjë, po, por kjo është plotësisht e përbalushme dhe, dhe ju garantoj se gjdo shtetë i cili do të tregonte përgjëjshin më minimale ndaj qëtarve të vetë katastrofen e pagesave, e pagave, do të afilonte në minimumin jetik. Ndaj dhe ne, në parlament do bëjmë një betejt fuqishme për të amenduar ligjin dhe filur, jo nga rogat e debutetve, presidenti dhe ministrave, por nga minimumi jetik. është plotësisht i përbalushëm, është plotësisht i detyrushëm, është në përpullëthje, në përpullëthje me të gjitha parimet e konservatorizmi të dhimshëm. Kuman. Kuman. Njërzor, kërështu që me ndojtë pregatisim amandamentin, ta dorzojmë dhe nesër kjo është tema jonë kryesore në parlament. Faliminderit medjave për ndjekën dhe interesin që të regonit.